Din të zhvënda, din të zhvënda. Ja ku erdha Pogradec. Pogradec nuk është një nga ato qytete që vjen një ditë. E rri një darkë e ikën të nesmen edhe mbaroi. Në Pogradec rrihet me muaj. Pogradec është qytet që vjen e s'të hiket më. Të rrish gjatë që të njifesh me këta çuna që kam nga mbas, këta që më ndihmojnë për skenografin. Shikoj mos më ikni me vrap, se ju më ndihmuan, apo jo? A çuna? Më ndihmuat apo jo? Ha. Do na thoni ndonjë gjë tani? Shi. Më sa, u çan këta pogradecar kështu më që ikin me vrap. Po çan këta? Nuk do të thosh ndonjë gjë. Po çan këta pogradecarët e rinj që janë bërë kështu, ikin me vrap. Si janë pogradecar ata? Ty të kemi pogradecar. 100 karat, ti je i pogradecet. Qyteti të është bërë më i bukur apo më i pajetushëm? Si të është bërë qyteti? Ka qenë i bukur e i bukur. I bukur është prap. Qa po bëhet tani? Do të shkojmë, si bërë një vitë që jam. Si kën kur, e? Ashtë një një, ku do hava ti? Po kush të? Pa mbollë, ku do? Veshi. Po ku shikën, ku shikën nga një qytet, ku qohesh në basë dita edhe thua, qa të bëj, ri që ri? Po marë varkën e po hedhë grepat në licenë, si që bërë e ti sot. E të dalun, hedhë grepat e të dalun. Tu mu shenë bronzit marë, asë në Tiranë, asë në... Tu Covidi s'ka punë, e? Covidi. Që Covid ka këtu asë jështë, që të ka zëngje në këtu? Si ka zëngje këtu? Këtu arë, që vinë. Mamo, ti mu shenë! Unë po ikit e taso tani, nuk po më pritet sa të vete të futem. Ja këtu afer e ka shpin, e ka shumë afer, në një rrugit pak më tutje. Hajde me mua. Të taso, të taso. Piktori. Të piktori. Shkua ishë artist. Artist është. Njesh, në më të mirë. Po si thjesht nga Pogradeci, e të mos jesh. Sa jesh një mirë nga të. Edhe unë e dua shumë. Edhe një i sinqert i taso. Nga liqenit e taso, këshu e bëgjith manë. Si tani? Pogradeci si që ka qenë? Ky është Pogradeci si që ka qenë dikur. Në qëpë sa unë nuk e ngatroj, brënda është Pogradeci si që ta sot do që t'jetë. Tu është si që ka qenë rrugica dikur. Ja këshu rrini njerëzit, këshu rrini njerëzit pikturat e tasës, që kam në unë në shpi, rrini edhe presin që të ndodhe. Këta shojnë brënda, njërë brënda, a shiko këta, këta janë të bukre. Të këdera 17. Kam për mikrofonin, po s'ka që. Shumë po laj, shumë po laj. Si duhet? Për shëndetje, mirë se të gjej. Si të gjenë? Mirë. Dhe qëri që i këtu? Unë nuk e nga trojë, kjo është Pogradeci si shka qënë, ndërsa brënda është si që do dohet i ti ishte. E, po. Ja, që se nga trojë. Mbajtë kërkja më. Jem bajtë. Nëse kjo është rrugica? Kjo është rrugica si shka qënë. Kështu ka qenë dikur? Kjo është rrugica si që ka qenë dikur... Në kujtesën të ndë? E, kanë qenë ata banorë të vjetër, për e se të ne janë zëmëndësuar. E kjitha të unë e ruaj edhe se që janë rritur. Në këtë rrugicë. Dërsa këtu pasaj është... E kanë pikturuar me qindra herë. Si që ti do tjetë po gradese? Me ka shumë gjëra. Po. Si pikturat e tua? E se kjo është nxjerë nga një... Si të tua është nga një pjesë fundore e ikonave. Zakonisht ikonat kanë diçka që lidhet me Jeruzalemin e ri. Edhe Jeruzalemi i ri është qyteti ideal. Kjo është qyteti ideal. Kjo është një lojë kështu më tepër për t'i marrë mendjen vetes. Është kënaqësi që ke ardhur këtu përsëri. Edhe për mua, unë këtu vi përsëri dhe unë me varkë erdha. Edhe unë me rrugë e bëra rrugë me varkë edhe e dishtë më tha ai, po ka dhe sari vjetë, ke taso për shkonë, po ke taso është këna insita. Po, më duan bashkëfitetarë, më duan, me respektojnë, me të ndredin. Me bicikletë akoma? Po, e përdor bicikletën për të shkuar në pejzazh. E përdor. Un kam një bicikletë tjetër që e kam sipër në Taraz dhe e kam lënë kështu, është bicikleta Bianca që kemi trashëguar. Me atë kam bërë më mira pejzazhe, sesi nuk më vinte për ta hedhur. Edhe e kam lënë atje sipër. Ë, kështu që kam marrë një bicikletë tjetër.
Makinën e përdor me raste, kurse bicikletën më dëmë. E diqa, qarë është një qytet për mua? Qytetin nuk është kulla betoni, apo bashkia. Qyteti është njeriu, qyteti është Tasa. Po Gradeci për mua është Tasa. Unë nuk e kuptoj që se si mund dhe mund vim për Gradecët nëse takoj Tasa. Falënderit. Është Lazgushi. Po Gradeci është Lazgushi. Unë mbas teje do vetë takoj Lazgushin, po e paske sjell këtu më duket, ë? Apo, po këtu kam bërë diçka kështu. Në fakt kjo është një trill, po është një trill që mua më ka kënaqur shumë. Këto kjo është një pjesë e një mbeturine industriale. Po e përthyer në një mënyrë të dhunshme, unë e kam shkëputur. Çfarë është kjo? Thën, fal, thën shqip fare, çfarë? Kjo ka qenë një cisternë në ish fabrikën e vjetër të Verës në Pogradec, e cila u dëmtua, u shkatrua nga njerëzit në këto shkatrime të 97-s, ndoshta edhe më përpara. Edhe mua më ka pëlqyer ta marr edhe ta përdor si një, se kjo në vetvete është shumë e bukur si formë. Unë dallova më njëherë shlas kushë, nuk e di pse. Nuk e di pse që unë jam ndonjë njose mirë e gjithë. Po. E ndjeva kapelen. Në fakt është kjo kapela e cila është krijuar nëpërmjet një shabloni buke nga fabrika e bukës Pogradecit. Kjo është shablon buke, dy shablone kishte. Po s'mund të jetë përveç me gjëra Pogradeci Lazgushi. Edhe një boston, kështu që mjafton kaq për ta skicuar Lazgushin për ta kujtuar në një mënyrë ekspresive. Unë një gjë tjetër kem bërë në 97, më ngelin në mendje. Po. Ke pas treguar dikur se mbaj mend mirë ti me plumbat. Plumbat në mur, kisha e bërë diçka? E, po kam bërë. Në fakt, kam një aty, po është një nga këto tubacioni u të pishëm të qytetit, aha, që furnizon të qytetin, u eksplodua, u otë në erë, dhe pjesa e prerë, e tubit, unë e kam gjetur edhe kam marrë dhe kam shndruar në një veprarti. Ja, kjo. Këtë bëjnë njerëzit e mirë. Njerëzit e mrekullueshëm, njerëzit e mdhenj. Tani Tasës nuk i pëlqen fare ti them këto gjëra, po unë i them se i ndjej vërtet dhe jam e lumtur që njerëz të tillë kanë atë lloj përgjegjësie për qytetin që të ta bëjnë të jetueshëm edhe të bukur, siç është Pogradeci edhe sa i teje. Edhe sa i Lazgushit që është aty pa qen. Po e kam këtë derë, e kam këtë derë. Ai vinte shpesh këtu tek. Vinte në shtëpi. Po në shtëpi tek ne vinte. Vinte vazhdimisht sepse e njihte baban. Ishin shumë miq me baban tim. Shkon ti domethënë e shikon aty atë Lazgushin e Mumtazit? Po, sigurisht e shikoj do Mumtazit. Tani është gjelbëruar se e kanë bërë atë sheshin e luleve. Sigurisht që ja kanë prerë pak pamjen e plot statujës, megjithatë është bukur, dëshira është e mire e bashkiakëve për ta zbukuruar atë qendër dhe për ta bërë një qendër shumë të rehatshme për njerëzit, me thënë të drejtën. Ka një lloj interesimi atje në qendër. Po prapë të ndihesh fajtor që Lazgushi nuk flet nga shtëpia vet. Kështu më the. Ai ishte flet nga shtëpia jote. Ai ishte një trishtim i madh shumë. Që? Imagjino tani Lazgushi, piktor, poet, me një jetë shumë të gjatë, me një marrëdhënie të jashtëzakonshme me qytetin, me gati me i është ndruar në proverba. Historitë e tij janë sikur të marrish vetëm pjesën e historisë marrëdhënieve me qytetarët, edhe piktorët i marrin seriozisht, ato mund të bëjnë tablora të mrekullueshme. Kështu që gjithë kjo mund të jetë në një shtëpi të vogël, si ajo e ti. Ajo s'është. Ajo do të jetë një shtëpi ndoshta më e vizitueshme në Shqipëri. Unë për shembull, sa i teje. Pse të mos jetë? Ajo do të ishte bërë prekosh, por nuk e di pse nuk bëhet. Ajo është e prishur tani. Jo, nuk është e prishur, ajo nuk është në pronësinë, ajo është në pronësinë e një privati dhe është jashtë funksionit. Ai nuk e përdor, domethënë ajo ri. Ri, nuk e di, duhet gjetur një zgjidhje. Po ne kemi folur shumë për këtë gjë si bëjeni qytetin me Lazgush, me shtëpi Lazgushi, bëri qytetin me shtëpi Lazgushi, se pastaj do ndodh si ke shtëpia e Tasos, do vinë njerëzit se këtu vjen e rehatohesh, këtu ndjen atë rehatinë e shpirtit që sa japin shumë gjëra, sa jep dot asgjë. Sidomos në kohë pandemie, në kohë fushate, nga këto që njerëzit bërtasin, sa të tjerë kanë ankth, sa të tjerë vdesin, ti vjen në shtëpi tilla edhe shplodhesh. Po kjo më ndodhi vetëm kur jam me kamerë, unë bie edhe pa kamerë këtu. Po. Bie edhe pa kamerë. Po juve ju kemi mikesh të familjes, kështu që ti gjithmonë mirë pritur. Kam zgjedhur këtu një pikturë, sapo kishte lindur Ledja atëre dhe ishte po më kujtohet, më kujtohet. Piktura e Ledjas që ushqente fëmijën, unë e mora për vete. Po, është ushqimin e Alanës atëre. Në fakt nuk na vjen fare keq, megjithëse ajo ishte një pikturë shumë intime e imja që kisha bërë vajzën sapo kishte lindur djalin. Edhe atë e ke ti, kështu që gjithmonë e kam parasysh një gjë të tillë. Unë e kam në foto, por
Unë nuk e kam zakon të riprodhoj. E mora se më pëlqeu shumë, sapo kisha lindur dhe unë Alanën atëherë dhe e mora pikturën e Ledjes. Pastaj gjërat vazhduan sepse kur unë shkruajta tregimet e Pitilushës, Ledja bëri skicën. Edhe historia vazhdoi. Se kshu janë njerëzit, takohen një ditë në art edhe nuk ndahen më asnjëherë. Sepse këto janë marrëdhëniet që shoqërojnë gjithë jetën, siç është për shembull as kushin në shtëpinë time. Un kam pikturat ti ke bërë 4 pikturat e vogla, qëfar duke nga dritarja e Lazgushit, dhe i kam unë, i kam blerë të këti. Dhe mua më duket edhe mua sikur jam pjesë, sikur e kam njohur Lazgush për adetin. Unë kam bërë shumë gjëra për te dhe më vjen keq që në në njerë ndihem keq kur shumë t'i interesuar edhe është pa mundur mos e përmendin atë njeri. Po ata shokët atje, shok rakie, po sa gjallërit, a gëzim paska, është e rea jo? Po, kjo është po të mëjë se ere, janë shokët e mi, janë po gradecarë, që jemi mbledhur një ditë ke shpia e një shokët tonë, që është një shpia vjetër, edhe kemi pi raki, ishte zjesh e rakia. Unë e kam përjetuar atë moment edhe i u premtova atyre, i thashë unë që do t'i bëj një surprizë, që një e kam pikturuar këtë. Po shpesh herë këtu është kryuar një loj arti, nga artistët, e Lazgushi e kishte këtë, kryonte shumë bete dhe bënte shumë poezi, dedikuar shokëve dhe ngjarjeve dhe gjërave të qytetit. I bënte edhe gjithë ajo krijonte një gëzim në qytet, krijonte një lojë dhe një mbarëdhënie shumë speciale. Po mirë çaj qyteti, çaj njerëzit që ka bërë, nuk e di, ky është vërtet qytet që të thret nëpërmjet tyre dhe është e pafalshme që ata nuk kanë një shtëpi, një stresi kjo. Po që të dy e kanë shtëpinë. E pra kjo është më e pafalshme akoma. Po kjo është më e pafalshme dhe i bën me faj të dy autoritetet, qoftë atë qendrore, qoftë atë vendore. Ne nuk e dëshirojmë këtë gjë, ne që jemi pinjollët e tyre, edhe që i duam ata, sepse pa ata nuk kemi ndonjë identitet. Është si të thuash, pasojë e tyre që ne përtypim gjithmonë, edhe në këtë mënyrë transmetohet kultura. Qa ka po gradeci përveç Lazgushit dhe Mitrushit, që ti se le kur dhe e tregon ka shumë? Po Gradeci ka realitetin e njerëzve të mi, ka jetën e familjes time. Që është një histori jetë e qyteti. Unë kam marrë edhe gruan nga Po Gradeci, e cila është gjithashtu 24 po gradecare. Pra ndaj kam mbushur me aq shumë lule. Shikës edhe ato janë vepër arti më vete. Ajo është nga familja e njohur e fotografeve të Po Gradeci, me Misto Cicin, me Pandi Cicin, kanë qenë fotograf. Kanë qenë tre vëllezër fotograf, po më i famshmi ka qenë Misto Cici, i cili ka bërë një mrekulli. Për fat keq nuk e njohin. Ai ishte tamam në rangun e të themi të Mitrushit edhe të Lazgushit, por ka fiksuar egzotikën e një qyteti të vogël nga lufta e parë botërore deri mas 44-s. Se pastaj ai është marrë me punë të tjera, edhe të gjitha këto fotografitë që ka bërë në atë periudhë i ka mbyllur në çati. Edhe më vonë janë zbuluar edhe pritën që të publikohen. Unë që kur të kam njohur ta sot, ti ke qenë ciceroni më i miri këtij qyteti për mua. Për vetes ke folur asnjëherë, për vetes ti nuk flisje. Asnjëherë, unë madje kur kam marrë këtu kujtoja se kishe muze, nuk e dija që ishin gjithë ato. Aq pak flisje ti për vete dhe aq shumë tregoje për të tjerat. Në fakt në Pogradec ka pasur goxha njerëz të mëdhenj që unë po ju përmend një person, domethënë midis shumë personave të tjerë si aktori i famshëm Mario Ashiku, i cili ishte miku im i zemrës. Edhe me cilin kam punuar për një kohë shumë gjatë. Është vërtet një artist i mrekullueshëm ka qenë dhe ka bërë një ka krijuar një ringjallje të kulturës në Pogradec nëpërmjet regjisë së tij edhe shumë të tjerë regjisor, aktor që kanë ardhur shumë të njohur. Mua gjithmonë më duket kështu, gjithë shumë çuditshme këtu. Ti vjen dhe njerëzit të gjitha thonë, ajër si këtu s'ka. Ti vjen dhe këtu je si në film në fakt. Dhe një pjesë është virtuale, e gjitha është realisht si film, siç është shtëpia e Tasos. Një pjesë është shkatrim, e lën kështu si e lën ka qenë, kjo ka qenë, kjo ka lënë dhe se prek njëri në një gjendje pezull, as jet as dekje. Po duhet këtë vëmendje ndaj Po Gradecit ta marrin seriozisht, sepse Po Gradeci nuk është vetëm një qytet që dominohet vetëm nga bukuria, nga panorama e liçenit. Edhe mjafton të shohësh liçenin edhe gjithçka ka të ka servuar. Jo, nuk është kjo. Nuk është kjo. Ka ca të tjera. Nuk e tregon veten në mënyrë kaq të përcipt Po Gradeci. Duhet është jeta e qytetit, jeta e brendisë së qytetit,
edhe e njerëzve që kanë jetuar këtu. Mund të them vetëm një gjë, që Vangjush Mio këtu ka bërë mbi 60 e ca pejzaje. Të mrekullueshme. 60 pejzaje të mbarë këtu. Po, që i ka bërë para 44-s. Që kanë qenë ke punë të Mios? Un vepra originale të Mios nuk kanë. Nuk e. Po unë e kam pikturuar Mios e kam pasur idhull. Ai ishte një piktor që e deshe shumë. Do me thënë, ti punët e Mios nuk i ke, po ti ke Mion, ke Laskushin, ke Kadaren, i ke gjithë të. Po. Në fakt, Mion vinda pikrish këtë turizmi vjetër, edhe prej të themi parkut që ishte në të gjithmonë pikturonte, peshkatarët, varkat që ankoroheshin atje. Ka qenë një, por e cili nuk duhet të zhdukej në këtë mënyrë. Nuk e di pse shoqëria jonë ecë për para në përmjet mojimeve edhe në përmjet shumë rrëmujrave edhe në përmjet shumë prishjeve edhe punrave të boshe. Për fat keq. Po për fat mirë, ka të tjerë si ti që i ruajnë, i kujtojnë edhe i tregojnë. Kështu që ka edhe ka shpresë. Në fakt, po Gradeci, duhet të thënë që kam mjaft njerëz interesant, po Gradeci, që duhen zbuluar. Por mund të them edhe një gjë tjetër. Shumë nga personat interesant, sipas traditës së qytetit, kanë filluar të vinë dëndur në Pograd. Këtu vinë një gjithë, si të thuash, po thuaj se ajka e mjekësisë shqiptare, një pjesë e cilëve të kanë edhe banesa këtu. Banesa të dyta. E din mirë si është ajri Pogradecit. Po sigurisht që e din. Për shembull, kjo verë e verifikoi këtë gjë. Më thënë, në Pogradec bëhet një jetë intelektuale edhe në një nivel të konsiderueshëm, sepse shumë eminenca të kulturës vinë këtu. Dhe ndoshta e kanë atë qetësinë që të bisedojnë për gjëra të thella. Jo si në Tiranë nuk ta kanë edhe shumë ngenë, se mund të kenë shumë punë të tjera. Pogradeci këtë është qytet që ta kanë ngenë. Qytet që ta kanë ngenë. Alana, e mbarove bukën? Ma ka arë një mjel, ma të ka arë një mjel. Më të kishë shke kreu flokët tia. E një sekundë, sa tjetë Alana, pak apo shumë? E më të në duha t'i apë këta mjelmës. Mjelma, mire. E ha mjelma bukën kësho, dhe e mori. Më të kjetë e sa e tëmë. Alana, po ti e bërë të gjithë të? Ja mora lotrë në Alanasën. Ushej, pra. Ky është Pogradeci. Të këthem fëmi, të bënd të luash, të bënd të lumëtur. Ky është nga qytetet që i bënd më mirë shpirtit. Ta thonë që i bënd njërë më shkrive. Unë them që i bënd më mirë shpirtit. Kështu dhe qytetit është Pogradeci, që e dua shumë. Pogradeci në sidomos të shenishtin. Këtu ku vi më shqejmë në mjel matë, të e mileniumi, këtu në shumë më shumë se kudo tjetër. Apo jo, Alanusha? Ja. Sa bukemi. Po vjen ajo shpangrën ajo atje. Shisiri ajo, prit. Ja zgjasim një qika saj. Po se trëmim të tjetërën. Sa të bukura. Po andej, kush po i jep në një tjetër, Alana, që po na ikin andej? Se na ikin këto në dhe? Si është puna? Po haju, Mirna. Shumë. O peshkë, ba andë peshkë, shi. Do t'ja vëmë më të vogla ndoshta, Alana, i kemi vëmë shumë të mdha dhe i të rëmbën këto. E po. Po, ja, aty ku je, shumë mirë. Es drejt. E gjeta.
E gjeta. Të gjeta me vlan shana. Faleminderit. Ishte të gjej. Dgjoj, rutina. Shumë bukur është këtu. Jo, nuk të pëlqen, a? Jo, nuk është që të pëlqen. Këtu ne jemi shumë komod, s'ka njeri, mi po kalojnë makina, ka zhurmë. Të sugjeroj unë një vetë tjetër është aty. Më futa në film, domethënë. Tani nuk do të xhiroj unë, më futa në filmin tënd tani. Po jo më zëva. Aty është një kafe dhe ka ambient më të mirë dhe nuk ka makina, se këtu do na besisë makina. Si të duash ti? Unë erdha për shtëpinë tënde, e di pse erdha unë. Sepse ti ke zgjetur Pogradecin dhe vetëm ti mund të ma tregosh Pogradecin. Ta tregoj si pas më rësine, nuk di do të aplëcoj do të atë. Jo, këtu ke shpia jote. Po, ja pra, e pam. Vemi atje, jemi më rahat. Ku të duashte? Ku të duashte? O, sa mirë që më sove këtu. Këtu më duhet shumë mirë. Unë doja patjetër shpinë dhe nuk po kuptoja pse s'doja të rrim në shtëpi. Po tani po kuptoj. Jo, kushtoj që s'doja. Më të thash, okay, shtëpia, po imazhi këtu është shumë më divers. Jo, tani ka syri këtu me informacion non-stop. Shikoj, nuk është puna e gjithë kjo gjelbrimi, pema, uji, njeriu, por ka mundësi pafund, është nuk është këtu një vend kështu thjesht poetik, romantik. Është një vend edhe meditativ. Çfarë është Pogradeci në fakt? Se unë nuk di ta shpjegoj, unë vetëm më pëlqen shumë, ose ti ta tregoj. Tani po ti jetë të përdosh atë zhargonin e zakonshëm, do thosh Pogradeci, një mrekulli që si. Unë do të thosha Pogradeci e ka ose se ka, po meritash e liqenit. Liqeni. Çfarë është liqeni? Liqeni është një sugjestion i çuditshëm, shumë pa karakter. Liqeni më pa karakter që mund të imagjinohet. Çdo të pa karakter. E ndron ngjyrën. Atë ngjyrë ti nuk e ka gjithë ditë. Shumë pa karakter. Unë që shakotës të kuptova. Tani që ka. Po, ka se po se ka një ndryshim ngjyre të çuditshme, të vazhdueshme. Brenda ditës ti ke një informacion, syri të merr informacion shumë në koloristik dhe të pa imagjinueshme. Duket sikur edhe një piktor, po themi, i dashuruar mbas lëvizjes së panelit të ngjyrave, nuk mund të arrij, jo, s'mund të arrij. Atë ndryshim ngjyrash që merr liqeni brenda ditës, në çdo stin, në çdo sezon, është relaksues. Dhe kjo e bën, themun që njeriu që viziton Pogradecin të dashurohet ose të ketë dëshirë të kthehet. Ti e ke përballë, komplet përballë liqenin në shtëpi. Liqenin në shtëpinë liqen. Liqenin e kam përballë, por unë e shijoj liqenin sepse edhe lëviz. Ka ti 2 orë në ditë. Çfarë bën bon, ecjen komplet si frugë? Ecje. Edhe sa vjet u bën Pogradec? Po shumë. Nga 2003-shi. 2003-shi? Po si erdhe një ditë e zgjodhe Pogradecin? Rastësia. Se ti, do të thënë as Natasha është korçare. Jo, korçare, por Natasha ka qenë mësuese këtu. Nja 2 vjet para se të vinte në universitet. Por ndoshta nuk them ka ndikuar, nuk e di. Unë me Pogradecin kam rënë në kontakt në 63-shin, kam bërë disa, kanë qenë kampet në verën e 63-shit. Edhe sugjestion, kishte një poetik, kishte egzotik, kishte romantik, edhe këngët se si në mënyrën se si vinë në mbrëmje në një kitarë, ose në një kënduar, ose mënyrën se si e servirin me kënaqësinë e tavolinës Pogradecarët. Janë tradicional. Jo, në përgjithësi duhet menduar që janë njerëz të traditës me një botkuptim të pranueshëm, nuk kanë një
ekshibicion, po ti është pogradesar, por ka mikpritje, ka qetësi, ka dëshirë për të dëgjuar. Edhe në rast se ndodh në një çmenduri, unë them, e po, të çmendur ka gjithandej, por pogradesi ka më pak se kudo. Sa kori në pogradec? Shumë. Kur fillon pranvera që piqet, dhe iki kur vjeshta vjen vonë. Së rrjet në Tiranë? Po, së rrjet, po këtu ndihem më mirë. Ndihem mirë në gjithçka, në relax, po edhe në privatësinë, po edhe në punët e mija, i bëj qetë këtu punët. Edhe Natasha sigurisht në shkrimtare, edhe pogradeci i jep edhe asaj këshu tensitet të madh, se tu është krijus, lexus, se sa një apatikë. Ta jep, Tirana do zdo në sezonin e verës, sa do që ti ikësh, do ikësh dy javë ose si që janë pushimet. Pogradeci rri 3-4 muaj. Po njerës të vinë këtu? Kush vjen nga koha e artit, prej vërtetë? Gjithë miqtë. Unë nuk mendoj se kam betur në një nga miqtë e mi pa shkelur, pa bërë një vizit, pa pirë një godverë në shtëpi. Po të bëj listën e shumë e gjatë. Është e gjatë? Po është e gjatë. Blidhe në shtëpi, rinjë në shtëpi? Vinë. Apo këtu e ke tavolina që i sjellë, më the? Jo, ajo është tavolina që thonë ata tavolina e djovit e si shtanë. Tavolina me vlanit, tavolina profesorit. Po, ajo ati e kur vinë miqtë. Po jo, edhe në shtëpi ne kemi kënaqësi të konsumojmë në i gotëverë. Kush gatuan të kjo? Nuk është që zgatuaj edhe unë, po unë marrë në një rast të veçantë, për shumë kur duhet bëj një peshkë të mirë. Rëgjina, po kësh jetë ajo, është normale me miqtë, me shokët, do takohemi edhe kur takohemi. Është pa mundur, qërë do diskutojmë në tjetër? Përveç se problemet tona, halët tona, artët. Unë nuk ditë bëj në i gjë më të bukur, kam nga 65 deri tani që merë me artën, i thonë 55 vjetë. Apo Natasha që 16-vjeçe. Ne duam, aty do të puqemi edhe dëshirat, edhe interesat, edhe diskutimet. Pastaj diskutimet për artin nuk kanë një limit. Është si punë e dashurisë, që ti je i dashuruar, por nuk e di ku është fundi, ku është stacioni. Unë mendoj se krijuesi i vërtet është ai që jo i shkel syrin vetes, por që e kafshon veten. Gëzuar për ata që kafshojnë veten. Gëzuar. Gëzuar. Vera e pogradecit, ëh? Po, është në isolli toni. Si ishte Lazgushi? Si ishte të intervistoj Lazgushin? Ishte perandor, diktator. Këtu ke qenë, në këtë vend? Këtu, aty. Ja, 10 metra mandej. Ishte i madhërisëm, njeri i lirë, me një mendim të paqenzuruar, absolutisht. Poezinë, donte gjithçka flisë vetëm për poezinë dhe për estetikën. Po nuk donte të ngatrohesh me kështu mendime sociale, politike, çfarë thonë shqiptarët. Ai bënte digresionin gjithmonë për poezinë. Por ishte diktator, nuk guxonte njerit të thoshte një mendim, jo ta kundërshtoj ajo. Shumë i lezetshëm. Asta plotsoje. Jo, i thoshe, e di, thoshe, dhe ti thoshe, po e di, asgjë nuk di. Dhe mbyllësh, nuk nga miqt, a i kishte miqt afërt në tavolinë, kur që ma kryon dhe mundësin, kam qenë me, në që tira në fakt kryoj mundësin, edhe me Mr. Markon, doktorin. Ata, edhe unë, edhe, shtë të thush, e kanë disën që të fliste, se i vështirë, nuk donë të kështë. Po, atë ditë kemi qëndruar gjatë, kemi folur, kemi bisetuar, pinte të eraki, kur themi pinte për knaqësin, nuk ishte i shquar. Ai ishte i shquar në autoritet. Autoritet absolut. Kam episode të bukura, jo vetëm këtu, gjatë bisedës. Me kam metër në mend, ishte i varfër, po e mbante vetën, kishte një kostum të vajtër. Edhe po frynë të pak erë, edhe me një gravatë të zezë, kështu e këmishë të bardë, edhe po esnin buzgjollit. Ishte mbrëmje, po frynë të erë edhe i thotë misua, Zotë Lazari, tha, po frynë gjolli. Jo, tha, kjende mirë jam, tha, mbere dorë, më mori dorë në mua, më vuri, këtu kishte karton poshtë këmishës, i ka marë masata, kam vënë tha karton poshtë këmishës, kështë vën karton më sëftohar. Një gjest i bukur, shu ja që e tërgojë unë paska gjithesh. Po këtu, dëgjo, po gradeci, ne themi i Lazgushit edhe i Kutelit,
po unë kam shembuj duke gërmuar, është qyteti që këtu e kanë shkelur po thuese të gjithë artistët e famshëm të Shqipërisë. Regjisor janë disa filma të bërë këtu. Edhe Kristaj Damba, edhe Gjanfize Keko, edhe Viktor Gjika, po edhe unë, po edhe Sajmir Kombaro, po edhe Kujtim Qashku. Edhe ti ke një film këtu, në Drilon, që film ke ti këtu? Jo, këtu ishte aktor, unë të ka i Drilon, po ishte filmi Sajmirit, me Timon, me këta Gjeronim. Ishte personaj pozitiv? Në fakt, ishte shumë personaj pozitiv, gjithmonë. Të zgjithë njështë i personajit që këshilon. Jepja këshilon. Në atë kohë, sikur me erdi i pak shu, edhe unë thashë mbeta duke vajtur në këto, basi kisha luajtur herojnët. Edhe punoja si regjizor, po vija ndonjëherë në film. Mirë po tani me kalimin e viteve, them, sidomos kur e shikoj këtë shoqërinë tonë me moral tepër të thronditur, tepër të thronditur, një shoqëri që po përjeton një krizë të madhe, morale, administrative, ekonomike, psikologike, nga të gjitha mund të flasë shumë për këtë pikë, them, di që ka qene mira jo që luaj ato role që jepja këshilla unë, se njerëzit kanë nevoj për këshilla në këtë vend. Se këshilla është, të thaja përsh modelin. Cili është modelin? Modeli asaj që shoqëria e do, njeriu e do të mirën. E do? Njeriu e do të mirën, letë të gjosh ti, andë këte, të gjithë ma një qëndrim, rrudhin buzët, distancohen, letë jetë, si do gjithë jetë, po flasim edhe ata që kanë siguruar një jetes pak të dyshim, për shumë. Nuk e kanë përkrahen në popull. Populli e shikon e ndjen njeriu në ndeshëm, pa që një inventarizus, po ndeshëmëria e mbrëndshme, dhe nuk ka gjë më të bukur se sa të prekësht në sensibilitetin shpirtëror të njerëzve. Mua më ka pëlqyer që të kem natyrën komunikuese, jo vetëm në krimtarise. Aty kam pretenduar që të bëj filma me psikologji, me një mesazh të madh, të gjerë, për të qenë gjithmonë pranë njeriu, të pambrojtur. E kam këtë ndjenjë, edhe kur ndodh në boks, po them, unë jam me atë të shkretin që po rrihet. Dua të jem në anën e atij që sa ka mundësin. Dhe ndoshta e kanë të gjithë artistët, po flas për ja si ai që po peshkon për shembull, ai që duket atje kështu. Ai që po peshkon është njeriu më i qetë. Më i qetë. Po, në këto minuta, sepse ai nuk mendon për asgjë, ai mendon vetëm peshkun. Ma ka thënë këtë Kadri Roshi, ma ka thënë Naim Frashëri, edhe i thashun, bo, si duroni, se vajte për të gjiruar njëherë në randin nga lejsa. Po, qa nërva shkeni, i thash, isha i ri. A, më tha mua, nuk guajke nga nërvat. Pse, i thash, po duash nga nërvat, vjen këtu i shkarkon, qëtësia. Qa, thua, duhet peshkojmë dhe bëtën? Po, jam që ditur në atë moshë. Se të gjithë po unë nga nërvat, tani. Edhe këta, peshkatarët. Si ke mbajtur vetën ka ishë mirë? Ti e kur ta bën komplimentat kështu gocat edhe fillon edhe gënjen vetë thua ora dalë prit se po më thot një gocë tash që çka ke bër? Si duket nuk bëj ndonjë gjë të veçantë, po si duket me humor dikon tash dëgjoj njeriu plaket nga mendja, si duket e kam vështirësinë nga mendja. I ka thënë mendja se ose plak. Jo, i kam thënë jeta është e bukur, duhet jetuar dhe vazhdo jetoje. Për shembull, mund të jetë një cilësi, Rodina, unë di të falë. Këte më ka thënë i mbirë, më ka bërë për shtypje, tha, njëherë, tha, një vonë. Burë shqiptar që kërkon falje, ti babi imi, tha. Ndoshta kjo kryon hapsira ke unë që të mos mbetëm kry i goditur, i gozhduar. Ska menduar njëherë, qeshë kjo Rodina, të përflasa ose keqë. Ty të lenë në zgjidhjen të ndë. Kam një komoditet të mbrëmshëm, nuk them që do t'jenë këto arsyet që po thua ti dukesh mirë. Po, inatin të thash e kam pasë me vetën, ta bëj më të mirë punën e radhës. Jo me botën. Pa. Pas te bërë edhe këtë zgjedhje në Mençur, që i ke nga Tirana një pjesë të kohës edhe zgjodhe një vëndë si kjo. Kjo është një mënyrave më të mira për të bajtë vetën. Një nga gjërat më të mira, jo vetëm për jetë gjatësi, po edhe për relaksë. Është vërtet miqtë e mi kur vinë këtu, për aqë, pakor, ose këshu, ndihen mirë. Po këtu, këto vite më kanë ardhë dhe fëmijët. Jam si gjysh këshu, unë kam dirë viti parë që së më vinë, dhe një muaj që vinë ata vërtet me Natashën, unë betem një shofer shumë i mirë, kur vinë fëmijët, shkoj gjithandej ku duan, dhe ndihem i knaqë që ata në këtë mjedis, me ajer të mirë,
me paqe ndihen mirë. Dhe e duan, më shkruajnë tani, më thonë, oh, si nuk do vim, si nuk erdhëm të vit, babo, babo. Edhe unë i furnizoj me fotografi. Ato që më dërgove edhe mua, dhe më thonë, kjo është pasioni i kësaj kohë, fotografi? Fotografia. Dhe është pjesë e ndjesisë sime. Pastaj, fotografia është një dhuratë shumë e madhe, një mundësi shumë e madhe, një frejmë. Merë vullë historike, merë emocione. Mendoj një fotografi që ti e bënë rastësish këtu, e vendosë në murë, jo në album, dhe sa herë kalon ati e shikon dhe e sjellë, ti jeton me atë qastë. Fotografia është sa emocionale, aqe dhe historike, dhe dokument. Dhe unë nësë njëri imazhit të fotografin po. Këtu, po gradesi, nuk është që unë rendë që të bëj fotografi. Ato janë shkrihet të qastit. Po ndihem mirë, kënaqem, unë ja u dërgoj miqve, në i hetë në Facebook, kryoj këshu kolazhe. Po, është mënyrë komunikimi bashkohore. Ja pra, prandaj erdha në Pogradec. Erdha në Pogradec, jo për Pogradecin. Erdha për veten. Erdha për veten edhe për njerëz si unë që, kur i thash me Vlanit, këta që kanë ankthe, duhet të vinë Pogradec, po ti tha pse merr veten me të mirë, ti s'ke ankthe fare. Shpun gëti me ankthet. Po, mund mendoje të Rudina Xhunga që të këtë ankthe. Ti e një vajzë bashkohore, që kur të njohë ka shumë vite, shumë vite. Shumë vite. Je një vajzë trendy, si që përdojnë ju e këtë fjallorin. Kështu që unë të kam parë, të kam ndjekur, edhe si gazetare gjithmonë, ke pas nervin tëndë, nervin dhe individualitetin. Është gjithë shumë e madhe të krijosh individualitetin, sidomos në profesionet tona, në, po themi në media që jeti, apo në artë. Në rrasë nuk je, vetja, fatkesi. Fatkesi, ke hyrë në turmë dhe nuk dihet, je ke tregu i gjazgjallë. I gjazgjallë. No, mu plasin që gjithë atje, dhe nga e pëllitur ati se da do ndotë. Kush është, kush? Kush është. Kështu që hajden po gradetës. Keçamer, është një hajër që të mbush shpirtin. Dhe qyteti vetë ta ka ngen. Ky si qytet është i ngeshëm, më tha ta sot, ta ka ngen ty. Dhe ti merr një çlirim, çlirohesh. Shpëton nga se nuk është vetëm pandemia në Tiranë, është vetë Tirana që të mbyt. Kështu që është koha për të ikur, për të lëvizur. Shkon po gradet, shkon në shpinë tënde. Lëviz sa më shumë. Edhe shikosh shqiptarët mrekullueshëm, sepse e tha mirë me Vlan Shanaj, ka gjithmonë një kohë për të dëgjuar ca njerëz që t'japin këshilla. Ndryshe u mbathim në këtë vend pa orientim, në këtë kohë pa orientim. Zor. Zor. O, sa u knaqa. Sa ke i din sa u knaqa për të.